Dy aksidente me pasoj vdekjen e dy personave dhe plagosjen e dy të tjerëve janë regjistruar këtë të njëjtën. Aksidenti i parë ka ndodhur në vendin e quajtur Kthesa e Gomave në Librazh. Nga aksidenti ka humbur jetën një 82 vjeçare dhe janë plagosur dy të tjerë. E moshuara ka qenë pasagjer në një autobus në momentin e përplasjes nga një trailer. Mësohet se shkaku i aksidentit ka qenë humbja e kontrollit të trailerit nga shoferi me inicialet AH për shkak të lagështirës në rrugë. Fatmirësisht dy të plagosurat DM 63 vjeçë dhe AG 44 vjeçë ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë në aksin Pogradec-Korç në fshatin Petrush, një mjet me targa greke është përplasur po nga një trailer, duke marrë jetën shoferit të mjetit, shtetasit grek Anestis Labramopoulos, 66 vjeç. Policia ndodhur në vendngjarje ka punuar për zbardhjen e plotë të ngjarjes së rënd.